Një sport shumë i shtrejt. Sincerisht vin për kraje, edhe financiare, edhe morale, edhe profesionale. Por me dy filmat e parë ne kemi kriju një farë brendi, i cili ku dhe që kemi trokit, e kemi pas shumë atlet për kraje, sepse dhe që kanë ditë që ka është suksesi jonë, e kanë ditë si vinë tonë dhe e dim që e kanë ditë që... Qka me pritë? Qka me pritë, qka do me thonë i rrimë besnik kualitetit, veprës. Ky film është i pavarur, është nisi i pavarur dhe tash është përkruar nga sektori privat, por është përkruar dhe shumë kësa herë nga prezenca e aktorëve të ri, sepse ne që i kemi trashigur rolet nga dy pjesët e para, kuptohet, kemi qenë në vazhdimësi, por tash jenë bashkangjit disa aktorë shumë të mirë njohur, si që është Armand Morina, Arta Muqaj, Shkumbini Strefi, Fatmir Spahiu, Gjelane Tërbunja, Ernest Malazogu, tash me siguri e haroj diken, po di që nuk preken. Po, kemi pas edhe aktor nga Shqipëria. Po, pa tjetër, nga Shqipëria, si që është Alesja Gjemalaj, Olimpia Smajlaj, Aleksia Peleshi, përmirëson, duhe gjenë nëse. Po, po, sakë, sakë të i thonë. Në më thonë është në gjdo nivel, në gjdo rafsh, në gjdo sferë është ngritë si nivel, edhe dramaturgjik, edhe i kastës, edhe i realizimit, dhe këtë këto e kam bo këtë qëto që i përmenda, sepse ne kemi pasë si qëllim, ma zonjushës, nëse e bojmë Diamantin, filmin tjetër, do të angrisim një nivel më lartë dhe e kemi arritë. Pastaj, kur kemi vendosë me bërë Adnan Kafazin, kemi thonë gjithse, si do të angrisim një nivel më lartë. Edhe është të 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 të